Dita kombëtare e Iranit ka mbledhur në një pritje të veçantë diplomat, politikan, ambasadorë, konsuj Nderi, si dhe përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë. Ceremonia e organizuar nga Ambasada Iraniane vjen në nder të 36 vjetorit të fitores së revolucionit islamik, I cili e kthehu vendin nga monarkia në republikë. Për ambasadorin Abdolmaxhid Mozafari, 11 shkurti, 36 viteve më parë, shënoi një kthes të fuqishme për popullin iranian. 36 vite më parë në Iran ka ndodhur një ndryshim shumë I rëndësishëm që ishte revolucioni islamik. Mesazhi I këtij revolucioni ishte kthimi tek dinjiteti dhe tek originaliteti I popullit iranian. Raportet mes Shqipërisë dhe Iranit sipas ambasadorit Mozafari janë të mira, por thekson se me kongulin e të dy palëve, këto raporte mund të ngrihen në një tjetër nivel bashkëpunimi. Marrëdhëniet mes dy vendeve tona mund të them se janë marrëdhënie krejtësisht miqësore. Shqipëria ka një vend dhe rëndësi të veçantë në rajonin e Ballkanit. Ashtu si kurse edhe Irani ka një vend të veçantë në lindjen e mesme, shprej kënaqësinë që pas një viti e gjysmë që ndodhem në Shqipëri, kohë që përkon me ardhjën e dy qeverive të reja si në Shqipëri dhe në Iran, janë bërë përparime në marrëdhëniet tona, por ka ende mjaft vend për të punuar, dhe shpresoj që pas një viti të mund të flasim për më tepër përparim në marrëdhëniet tona. Prej vitit 1979, Irani është Republikë Islamike.